Me ardhin e mërgjimtarëve në vend, ata zbukurojnë atë dheun, mbushin me gëzim familjet dhe në përgjithësi shoqërinë. Kështu gjithandej vendit po organizohen aktivitete shumë kulturore, por t'ju dëshiruar mirëseardhje. Ndërsa njëra prej komunave të vendit, e cila ka numër të konsideruar të mërgjimtarëve e të cilët janë të organizuar në bashkërendim të aktiviteteve të përbashkëta, është komuna e Vitisë. Ne gjysmën e popullotës e kemi në Mërgot, gjithandej në Zvicër, Gjermani, Austri, Itali, Skandinavi, për te Atlantikut. Prandaj, si vetë vërtet ka nërë numër të madh dhe ne jemi të gëzuar jashtëzakonisht shumë. Përveç se na ndihmojnë, përveç se gjallërohet gjithçka në Vitinje dhe në Kosovë, ne organizojmë edhe manifestime të ndryshme, çdo fshat për ndër të mërgjimtarëve. Vinë edhe shoqota që veprojnë edhe punojnë jashtë gjithandej në vendet evropiane, që të organizojmë bashkërisht me këshillat e fshatëve, për shkak se gjithkund organizohet mikpritje e mirë në Vitinj, si në Shtubull, në Begus, në Libisht, në Skifteraj, në Kabash, gjithkund, në Slatin, në Pozhran, gjithkund. Prandaj vërtet edhe organizimet institucionale nuk mungojnë. Ju përshefni edhe ekspozitën, ju përshefni këtu në sheshin e mërgjimtarëve. Në sheshin e mërgjimtarëve natyrisht, për shkak se ne këtë shëtitore të bukura kemi quajt mërgjimtarët me emërtim institucional me propozimin tim të qeverisë komunale. Kemi ekspozitën organizuar këtu, kemi shoqënitë kulturore artistike që performojnë edhe nga diaspora, jo vetëm ato vitjase. Do ta kemi një shëtitje në shëtiturën e re quajtur mërgjimtarët, kemi organizime të tjera, sot e kemi pas panajirë në prodhime bujqësore, të mbrojmë vlerat tona me emërtimin që ka pas edhe sukses të jashtëzakonshëm, ka qenë një panajirë shumë i organizuar, shumë i vizituar, sidomos nga mërgjimtarët në sheshin e qytetit atje, edhe organizime të tjera që vërtet ju bojnë nder edhe neve dhe mërgjimtarët. Dhe është kjo simbolika më e fuqishme që ata janë gjithherë me ne dhe ne me ta? Patjetër, jemi pjesë e pandashme, por mbi të gjitha ne kemi kthy mirëbesimin, e kjo është i përmendësi për shkak se shumë aktivitete zhvillojmë bashkë, shumë aksione humanitare zhvillojmë bashkë, shumë shtëpi sociale kemi ndërtu bashkë, dhe mbi të gjitha tash e kemi një mirëkuptim që vërtet në zhvillimin ekonomik Mërgota juën të investon në vendin e vet dhe në që edhe gjeneruta të retë, të ruhet, natyrisht të ruhet tradita dhe vetdia vazhdimësisë. Bashkombësit me qëndrim në vende të ndryshme, sidomos nga Zvicra, Franca, por edhe vende tjera të Evropës, më shpesh janë në vendlinjen e tyre. Ne do të mendojmë pozitivisht, me energji pozitive, të punojmë për vendin të duam Kosovën, po me programe bashkëpunimi, duke menduar diasporën, unë nga njerë i shtoj nostalgjit vetës. Edhe thomë, vallë, ku jem ne, sa po bojmë për këtë vend, sa po bojnë institucionet për diasporën. E tani gjendëm Viti, Zoti Sokolaliti është një guvernator i shkëlqyshëm dhe përkas i diasporës. Prandaj, edhe unë programin tim në kodër të diplomacisë kulturore, ekonomike, zhvillimit, i kom ve fokus edhe këtë vjesht do të organizojmë samitin evropian për bujqësi blektori, që prodhimet e Kosovës prezentohen në panajirët ndërkombëtare. Dhe marrë në përgjithësi, jetoni dhe zhvilloni aktivitetet tuaja në Evropë, në Francë, po me gjithatë më shpesh u shohim Kosovë. Po jem Kosovë se Kosova na kërkon. Ne jem zëri Kosovës, zëri diasporës dhe zëri transmetuesit publik. E kem përkrah, e kem ndihmu dhe do vazhdojmë ta ndihmojmë. Për ne është një nder, kur vallja vazhdon, ne flasim për kulturën, do të mendojmë për artin, do të organizojmë ekspozita, do diaspora jonë të mendoj, jo vetëm vime dhe të valdzojmë, po të mendojmë se vjeshta na pret me programe me sfidat e reja. E sfidat nuk mund t'i kalojmë pa koordinuar programet kulturore në diasporë. Në Viti, dita kushtuar Mërgatës përcillet me aktivitete kulturore. Sigurisht, të tjera mërgjimtarët ka një domethënie të veçantë, kur Këshilli Bashkiak me kryesuesin e kuvendit, Zoti Naim Piraj, që është një nga legjislatorët të legjislacionit lokal, është i mrekullueshëm dhe me ansamblistë i përshëndesëm që kanë mendu për diasporën, kanë mendu me vendime duke votuar ansamblistë në formë demokratike, edhe sot quhet sheshi diasporës. Pastaj ne do lëvizim një ceremoni, fishek zjarët edhe nga bulevardi diasporës do të shkojnë drejt paqes, integritetit. Këtu ku jemi një zonë kufitare me Maqedoninë. Unë sot kisha një takim shkëlqyeshëm me komandantin e forcave të rendit,
të komisariatit të vitis, shumë shpejt do përgatisëm edhe një agendë që të mendojmë edhe ata për policisë të rrugë, për trajnime, për format të ndryshme të bashkëpunimit. Ky është vizioni i diasporës, ky është vizioni i integrimit. Ne jemi ambasador të shkëlqyshëm të Kosovës, e uroj edhe përfaqësitë tona diplomatike të reflektojnë dhe të përkrojnë programin e diasporës. Se diaspora ka pasi program të fuqishëm duke vepruar në kodër të instituteve të diasporës dhe të bashkëpunimit ekonomik. Thellimi i bashkëpunimit ekonomik është një sfidë e përditshme, një sfidë e përbashkët. Do t'ja kalojmë. Bashkombësit thonë se asnjëherë nuk ishin të shkëputur nga vendlindja, ndërsa kontributin e tyre e konsiderojnë obligim ndaj atdheut. Po besoj që ne mërgjimtarët e kemi dhënë provën që ëndrat i shohmi dhe është realitet. Tash juja këtu është na bën atë realitet që të jetë me të vërtetë realitet. Besoj që Mërgata ka dhënë jep dhe do të jep gjithmonë për vendin. Do shta mund ta quajmë jemi patriot ose jo, por ne gjithmonë japim dhe do japim për vendin. Kur konsideroni që jeni pjesë e atdheut, kjo dëshmohet me përkushtimin tuaj në mërgim ku flitet shqip, veprohet shqip, mendohet shqip, por edhe verë dhe dimër jeni këtu? Po, vetëm sa arrita sot prej atje, se ishte kjo eveniment, pra nuk bënd të asisit të mos jem këtu. Ne vitjasit jemi shumë mirë të organizuar për këto organizime, si në aspektin kulturor, humanitar, njerëzor, jemi shumë të lidhur, po e quja ashtu si të mos Gjeneva me vitin, se atje jemi një shumic e shqiptarëve të vitis atje, dhe të e post një kryetar të zotit së kolalitin, dhe ne e kemi më letë të bashkëpunojmë me komunën dhe besoj që e kemi bon provimin. Dhe gjithherë flisni thoni provimin. Provimi është dhënë qëmoti, që nga para lufta, gjatë luftës dhe tash po e ndërtoni vendin? Po, në aspektin e para luftës e kemi dhënë gjithçka për luftën, në jetën kohë për arsimin, në ato vitet e arsimit, nuk kemi mundu që ne mërgjimtarët s'poko me të mira tona materiale të mos talon popullin, kombin të dorëzohet para Serbisë, s'poko në ato kohë. Mandej lufta dhe gjithçka që dhamë ishte pa neve lufta do t'ishte e mongut, pa paron e mërgjimtarëve, besoj që as pushka të mjasharit, as e Saliqekut, as e kemi Ramadanit, nuk do gjoj as shumë, mërgjimtarët gjithmonë ka vonë. Dhe tash, a ka kuptim liria e Kosovës pa mërgjimtarët tonë? Unë këtë do t'ja këshalon njerëzve këtu i ta gjykojnë nëse ka liria ose meritojmë atë. Unë më herët në dha kryetari Aliti një mirënjohje të gjithë bashkëdhetarëve, shoqatave ndryshme, një mirënjohje të përbashkët që është shumë e mira, jo? Besoj që ne nuk kërkojmë diçka shumë, po s'paku na njihet ajo mirënjohje që kemi bërë dhe që po bëjmë ende. Mirënjohja më e mira është ju jeni pjesë e atdheut. Gjithsesi. Atëherë, jeni gjithherë me ne dhe ne me ju kudo që jemi dhe të frymojmë me mall për kushtim atë dashuri dhe Kosova tjetë në zemrat tona. Besoj që ne e kemi dhënë mesazhin se jemi të lidhur si mishi me kockën që nuk ndahet. Andaj mërgjimtarët besoj që edhe në të ardhmen do të ndihmojmë të njëjtë. Ne gjithherë jemi në koordinim me komunën e Vitinjës dhe me qytetarët që jetojnë këtu. Ne si veprimtar në Francë i koordinojmë gjithherë aktivitetet tona me vendlindjen, me strukturat komunale, me njerëz vullnetit mirë, Dhe jeni aty ku gjithherë ka nevojë, ku është arsyeja pranë familjeve, pranë institucioneve dhe pranë thjesht aty ku keni mallin, në mjediset e tuaja ku keni edhe vendlindjen? Kjo është më së vërtetë. Ne jemi aty ku e kërkon nevoja, në bashkëpunim edhe me shoqata tjera, si shoqata Vitinja edhe shoqata jonë Iliria në Francë, koordinohemi mirë edhe bashkëveprojmë këtu në komunën tonë. Do thot pa dallim, kudo që punoni veproni, megjithatë Vitinë në zemër dhe vendlindjen e keni. Patjetër, Vitinë e kemi në zemër, shpirt, edhe s'do ta harrojmë derisa ta kemi frymën e fundit. Edhe pse jemi në Mërgat, ndërlidhet me vendin kur si kemi shkput. Me bashkëpunimi me vendinin ka qenë edhe do t'jetë derisa ne jemi me frymën e fundit. Megjithatë që po domethënë gjenerata tjera
Gjenerata e reja janë shkputën, ndinë të shkput pak prej vendimit, se gjenerata e dytë ose e treta nuk kanë me pas lidhet e njëjta sikur nemi, po prap se prap besoj që me angazhimin tonë si familje do të mundohemi ta mojmë lidhen po ndërlidhen mujna me vetëm përmes shoqatave ndryshme. Një ndër shoqatat që unë i marr pjesë është shoqata Vitia. Jam në Këshillin Organizativ të Shoqatës, përmes shoqatës Vitia kemi dhënë ndihma të ndryshme në popullatën e Vitisë dhe në region. Përndryshe duhet ta cekë atë se jam në shoqatën Mohilla, që është një shoqatë humanitare, është e krijuar jo fort larg, që një vit të diçka gjysmë, por po është në lidhje të ngushtë me shoqatën Vitia për ndihmën dhe kontributin që të japdojnë popullatës së Vitijës për ndihma të ndryshme. Do thotë i gjithëhysh organizim dhe krijimi i organizatave jo qeveritare edhe në Margim ka një synim, ka një shenjë të barazimit për të kontribuar jo vetëm ndoshta ta zëmbje fjala për atë dheun këtë rast, apo në një farë forme për të krijuar ura dhe për afrim të bashkombasve kudo që jetoni atje dhe punoni? Pikërisht për këtë ne kemi lidhje edhe me shoqata tjera, si motrat në vendin ku veprojmë në Gjenevë. Do më bashkëpunojmë me shoqatat e vendit aty të Gjenevës, po edhe me shoqatat si motrat të vendeve që të ndryshme që pasi Gjeneva njihet si qytet multietnik. Po dëgjoni ne me shoqatën përmes shoqatës Vitia kemi pas disa organizime si koncerte të ndryshme përmes të cilave kemi promovu kulturën tonë edhe kemi pas të ftuar shumë vendas edhe pas pjesëtarë të kombëve edhe shteteve tjera të botës. Kryetari i Vitisë, Sokol Haliti, konfirmon se bashkëpunimi me bashkombësit nuk do të mungojë në mënyrë që vitjasit mos ta harrojnë gjuhën, kulturën dhe traditën në mënyrë që të gjithë së bashku të jenë në shërbim të atë dheut kudo janë. Ne kemi obligim të ke fundit bashkëpunojmë mënyrë që vërtet me bord këtë vedi e vazhdimësisë të gjeneratat e reja, gjuhën, kulturën, zakonin nuk gëzojmë t'i harrojmë, por me aktivitetet përbashkëta ne i forcojmë, i rrismi, edhe gjeneratat e reja nga mërgimi që vinë vërtet kanë shkatëshofin në vitin. Tashmë ne kemi fillu më konsolidu edhe aktivitetet ndryshme me zhvillu, po mbi gjitha edhe me atraksione ndryshme, mi të rjek vërtet që me orë për çdo vetë në pushimet besa dimërore. Është inkurajuese dhe vinë gjenerata e re? Po, patjetër, ju përshëndet që kanë orë shumë. Qartë ju themi që përgëzojmë për përkushtimin institucional dhe kjo është ajo e veçanta, thjesht kështu të gjithë tokë së bashku, kudo që jemi të frymojmë shqip. Faleminderit shumë. Mërgjimtarët kudo që janë, në zemrat dhe unë e kanë, ndërsa Kosova shteti i paraarzëve dhe pasardhësve të tyre është dhe do të jetë krenaria për të cilën kontribuan në kohë dhe forma të ndryshme, pa kursyer edhe jetën e tyre për lirinë e vendit.